Përdu Jezu Krishti, të dashur dëgjues, të dashur vëllezër dhe motra, jemi këtu në famullinë e Gjakovës, në të rinjtë e kësaj famullie. Dëshirojmë të shkëmbejmë disa mendime lidhur me përgatitjen për Krishtlindje. Këtu i kemi ftu disa, i kemi lu disa që ti thojnë disa përshtypjet veta. E po fillojmë me ty, si quhesh? Martina Shola. Edhe një? Martina Shola. Okej. E Martin, si u përgatitët gjatë këti viti për advent? Qa kemi bo? Jemi mbledhë në Arinia Franciskane e Gjakovës, edhe në gjithmonë mundohemi që me jap maksimumin tonë për dekorimin, sidomos afër festave të fundit vitit. Ne, si që po shihet, jemi duke i dekoruar qirin, cilët e simbolizojnë kohën e ardhjes. Gjithdo familje katolike ka këto në shtëpi. Edhe familja juaj? Po, edhe familja jonë. Mirë. Është tradit. Tashti ju këto, këta qirin i ndezni, kjo do me thonë është edhe simbolika për me pasë ma shumë dritë. Po, që është vjen Krishtlindja, atëre gjithë mund qdo ja dhe ezet ka një tjetër, do me thonë gjithë dhe ma shumë vjen drita. Këtë botë, qka duku ty e ertë në këtë botë, e që do të mund dritë ma shumë? Në botë, tani bota nuk është së kërë konë më përpara, jo. Okej. Okay. Ku për fshetë që sështë si përpara? Në familje, në shoqëri? Shoqëria tash ma shumë është në rrjetet sociale. Aha. A menon që është mirë? Jo, nuk është mirë. Se? Por përpara janë konë ma sinqertë, tash nuk e kalzojnë atë sinqertë në qekë. Në më thonë, i zbukurojnë ma shumë gjonat? Po, i zbukurojnë ma shumë gjonat. Në fakt, pëthu realiteti është ma i errët. Po, realiteti ma i errët. Se zgudzojnë me thonë vërtetën? Po, se ta shoqëria nuk është i gjykon shumë. Dhe me thonë, ti dëshiron që në këto Krishtlindje me pas ma pak gjykime. Po, ma pak gjykime. Do të me simbolizu dashuria me njëni tjetërin. Ma shumë shpresë, paqe. Faleminderit shumë Martin për shëmot Krishtlindjen. Faleminderit për shëmot. Si quhesh? Loreta. Loret, çka po bën? Unë tash jam të përgatit një dekorim për qirin. Aha. Po. Jam të bëj këto dekoracion disa qirin. Kam bërë disa ylla. A simbolizojnë diçka apo ki pas që thjesht me çita ty? Yjet, yjet ndriçojnë natën apo jo? Po. Mujnë me ndryqu për advent, për më konë ma bukur. Okej. Okay. Qka të vynë alo pe materialeve? Kinë gjithës, apo? Po. Qka kinë qita alo? Dhe me thonë bredhë? Si qënë këto? Fjongu, poqa. Poqa, okej. Okay. Tashti kemi thonë që qirinët ndryqojnë. Qka do të me ndryquen këtë botë për ty? Qka do të më konë ma ndryshe? Këtë botë do të me ndryqu mirësjelja. Duhet me konë cilëshme me tjertë, me konë të mirë edhe martë se ma shumë me ndimu, me pa ma shumë tjerejnë. A më lërë shumë, e për shumë. Qërë dhe gjusë, da shumë vlazë dhe botra, këtu me ne është Pater Vincenci, i cili, besoj, i përgjegjës për të rindë, kujdesesh për të rindë, e familisë Gjakovës. E shojmë kove të fundit që të ndërmarë gjana pak ma seriosisht, ashtu me thonë. Si vjetë, si po përgatiteni për Krishtlindje? Për Krishtlindje, një të përgatit që majs pari për kohën ardhjes, që quhet edhe adventi, apo edhe për ndryshë që quhet edhe Krishtma vogël, do më thonë për pendes, me përgatit, do më thonë shpirtnisht për Krishtlindje, se si më thonë, pak edo 2 vite apo 3 vite të fundit, frenia janë largu njën i për tjetëri, se shumice janë në për rjetet sociale. Pa kanë diku përse edhe për kjo pandemija, këto masë po, sigurisht, që i kanë largu njën i për tjetëri. Edhe të shesenca është gjithmonë se edhe unë vetë jam konë, se jam rritë në Bosnë dhe Hercegovinë, që qyteti posushje është i njohur si qyteti i rinisë. Shto që besoj se edhe Gjakova ko plot rini dhe më ndohemi sa ma shumë mi bashku këtu rinin me aktivitete. Kanë di mu do më thonë e përvoja atje që i ki bo dhe këtu me... Po, po. Edhe tash edhe kori, edhe rinia, është esenca mi bashku rinien bashk, me shëqëru me njëftu njënin me tjetrin. Pse? Tani lindet një ideja, më thonë si cilë e ka një ideje në me. Normal, është duhet që me mësu
vetën me nigu personin, kur ulin bashkë dhe tani aty bëhet një klik. Edhe tani pse më s'ma pa këtë puna, këtë ide. Edhe besoj se të ardhmen kem disa planes që nuk dojmë hala me jo thanë që ka e në të përgatit. Letë mesin kështu sekret një sekret për... hala edhe shpesojnë që po në vini apet edhe përmderit të gjithve që vini këtu në për këto aktivitetes është vetë fjala që dikush më ka thanë duhet më konë më s'më hupë kreve kreativitetin por duhet më konë edhe sa më shumë aktiv. Normal se na krejt mujnë më bë, por pa lutje, pa mish, krejt gjonat janë, si më thanë, kotë. Na krejt mujnë më bë, por kryesore është edhe me lutje pak edhe në aty më aktivizua edhe në mish në shejtë më ardhë. Po ta bëj edhe pytjen që ju bërë edhe të rinjve të tjerë, pra simbolika e qirinjve, dritës, më shumë dritë, më shumë dritë. Këtë botë ka edhe errësirë, ka edhe terrë. Bazë të asaj çka e vren, çka e sheh, ku mendon që duhet të sjellim më shumë dritë, cilat fusha? Ma shumë ti, në dritë duhet më sjellë në për, me fillu prej familjes tona, e tani prej bashkësisë, se kur fillojmë prej familjes, se këto fillon, si më thonë, edukimi parë. Edukimi parë fillon prej dhe këto kurora që i qojnë atje, thuja po, se është një... Një farshaje që mund me bashku familjen, është edhe një simbol që thvetër e rrethi të regonës... Trujezën. Trujeza. Dhe më thonë është natyra, gjallni, ko gjallni. Besoj që një ka kupten që ka du më thonë që kërë edhezin të më thonë qirin, të më thonë qira e parë është shpresa dhe feja. Qira e dytë tje që është dashuria dhe treta është drita se nuk gaboj dhe katërta gëzimi se kur trijat bashkojmë në më thënë najnë të pritë gëzim në më thënë Krishti më në lindë në zemra tona Atëherë të falenderoj shumë, shumë suksese edhe në të ardhmen me aktivitetet me të rinjt. Faleminderit shumë, faleminderit shumë për shumat edhe juve, edhe shpresojmë që së bashku presim.